janë regjistruar gjatë natës edhe në malsinë e Krujës, kryesisht në parkun kombëtar të Qafshtamës dhe Malit me Gropa. Trashësia e dborës shkon në rreth 15 cm. Do të lidhem tani me gazetarin Andi Shota. Andi, përshëndetje, cila është situata? Po, faktikisht nuk raportohet dhe në këto momente pra për rrugë të blokuara në të gjithë malqinë e Krujës, por reshet e mbrëmshme, pra reshet e dëborës, cilat kanë rënë gjatë gjithë natës në lartësit e malqisë Krujës, pra kanë bërë që në majet e maleve, pra në pjesët e sipër, në lartësit e mëdha të këtyre maleve, trashësia e dëborës të shkojë deri në 15 metra. Siç theksova, deri në këto momente nuk raportohet për problematika, pra për rrugët e blokuara apo mungesë energjie. Gjitha rrugët e malqisë, që lidhin fshatrat e malqisë në pjesën tjetër të Republikës, janë të kalueshme. Dhe siç e thash, pra nuk ka patur as mungesë energjie fatmirësisht në këtë zonë. E kuptoj, në momentet që flasim, ka shumë rreshje? Në momentet që flasim, rreshjet kanë pushuar, por, si që thash, ka qenë mjaft intensive gjatë gjithë natës. Gjatë orëve të natës, e kuptoj. Po, gjatë gjithë orëve të natës, por më gjithë në sotëm, rreshjet kanë pushuar, pra. Faleminderit që mandi për informacionin. Faleminderit juve.